Atëre, ky komision është aprovuar me 73 vota gjithsej, me votat të domosdoshme për të aprovuar, por unë të dojë dhe qoja, thash dhe njërë në fund që isha ke ju, që tek marveshje që ka bërë përfajsu si Parti Socialiste me Gazvend Bardhin në lutjen, në mëngjesin e lutjeve në Amerikë, në janar të këtij viti, mbasaris, mbaskrimit të tyre, të dojnë muaj mjaltit me zmajorantës dhe opozitës. Arriti deri aty sa që jo vetëm të aprovojsh amnistia penale e shkurtuar, sepse i dhali ri dhe personave të dënuar për korupcion, qka edhe njëherë tjetër e shbon këtë pseudo komision që e shgritur kundër korupcionit, sepse ku kam pasur raste nuk e kam për këtë gjë, u aprovua një nga reformat zgjedhore, që është një reformë zgjedhore këtij mbrapa në demokraci dhe në pjesëmarrjen e shqiptarëve në vendimmarrje, u aprovua, u bë gjoja si pa ditur edhe vula i Judha Berishës, këta të famshit na u kthyen edhe në komisionin e sistemit TIMS dhe në komisionin e shëndetësisë, dhe arriti kulmi madh, Berisha që nga mjezi në darkë, shante spakun, si të kapur nga Rama, si të kapur nga Partia Socialiste, pa pritur na del në balkon dhe na lajmëron që nuk përjashtohet mundësia që antar të opozitës të merrnin pjesë në komision. Po flasim për muajin e mjaltit. Kurse që ka filluar ky sherri gjoja për Saljanin që ka hyrë në burg, që unë mendoj që nuk është Saljani, po është pazari i radhës dhe presioni i radhës që këta i bëjnë majorancës, sepse ja morën dorën. Tani kanë deklaruar prapë që janë të rrequr nga Komisioni i Antikorrupsionit. Don është një imoralitet dhe një shëmti aq e madhe sa që nuk ja vlen ta interpretosh, se mjafton të shikosh këtë kronologji që unë tregova, për të parë që Berisha është vetë zot, vetë shkop dhe njerëz thotë do shkojnë, pastaj ndërkohë që i akuzon që drejtësia është kapur nga Rama, pastaj tani i tërheqin mbrapa se është presioni për pazarin e qeverisë teknike. Ti këtu e kupton që vetëm për antikorrupsion nuk ka frym politika shqiptare, por ka vetëm frym për show dhe për të shqetësuar dhe për të mbajtur shqiptarët në një shqetësim permanent kudo që janë.